Mirë se dashur të privesë, para se të kalojmë tutje me rubrikën e radhës, një falendermin posaçëm shkon për sponsorët tanë, të cilët janë Vala Forgji, Dum Dum Fitness Water dhe Cell One. E ndjekim bashkë në vazhdim, e vërtet e pa vërtet. Haxhi Krasniqi në lidhje me Heidi Lushtakun. Kjo është e vërtet. Krahas të arriturave në karierën e tij, bokseri shqiptar nga Uniku, i cili veprimtarinë e tij po zhvillon në Gjermani, nuk ka mbetur pa u komentuar as për jetën private. Pas lidhjes me bukuroshën Miss Germania 2013, Caroline Neuding, bokseri kosovari u deshën gati 2 vite për të krijuar një lidhje gjysmë zyrtare. Prive para pak kohë ju njoftoi se bokseri Krasniqi sërish ka rënë dashuri, por kësaj herë me një bashkëkombase të tij. E sipas burimeve të emisionit Prive, mësohet se vajza e cila ka fituar statusin si e dashura e Haxhi Krasniqit është modelja kosovare Heidi Lushtaku. Madje kjo lidhje po del të jetë goxha serioze, pasi çifti po bojnë plane për martesë. Ardian Bujupi me album internacional. Kjo është e vërtetë. Tash e një kohë ka nis punën për krijimin e albumit të tret. Këngëtari momentalisht është duke punuar në këngë të reja të cilat do të jenë pjesë e këtij projekti madhor. Albumi i ri do të përmbajë gjithsej 16 këngë, duke përfshirë këtu edhe këngët e lansuara Na Jena Një dhe Ëmbël. Albumi do të ketë këngë në 3 gjuhë, siç janë gjermanisht, anglisht dhe shqip. Për titullin e këtij projekti ende nuk është vendosur, edhe pse Ardiani ka në mendje ta emërojë Na Jena Një në 3 versione. Për lansimin e albumit do të vendos Universal Music, derisa pritet që të rajdhitet në pozita të mira në top charts në Gjermani, Zvicër, Suedi, Austri e vendet të tjera. Djelza Kolgeci sërish skena topless në Dashuria e Bjeshkëve të Nemuna. Kjo nuk është e vërtetë. Të gjithë e dim që Djelza Kolgeci ishte njëra ndër aktorët më të përfolura të filmit Dashuria e Bjeshkëve të Nemuna, e arsyeja janë skena topless të modeles dhe aktorës kosovare. E në pjesën e tretë të filmit, i cili do t'jeti gatshëm për shikuesit në 6 mujorin e partë të 2017-ës, aktorja Kolgeci nuk do t'ketë skena të zhveshjes. Këto skena eksplicite do të luhen nga Aurela Hoxha, e cila për herë të pare sfidon veten në film. Madje ajo ka publikuar disa imazhe nga pjesë të filmit ku ajo shfaqet nudo.